Në rraf par mua nuk parëm ndiqin e e këshume ka shumë kamera, ose këta superstarët e politikës. E dyta, unë në mërë pjesë në shdo protest e cila është kundra kësaj qeverie, kundra Edi Ramës, e bëj me kënaqësi. Por grupin e punës nuk më ka lajmëruar njëri. Në qofë se i lajmërujnë, do merin pjesë? Ja, të mërë. Do ishte etike që drejtuset e qargjëve, kushdo që janë, të pak të komunikohen, sepse kanë punuar me të njërës atje, dhe tu kërkohet një mendim ose një gjë. Unë nuk kam folur me demokratët, do bashkullojmë me gjithë demokratët që të marrin pjesë protestë dhe duhet të marrin pjesë protestë. Pra është protesta ose demokracia është produkt i protestës. Është i domosdoshëm në këtë vend dhe nuk ka çështje ndarësisht në PD. Por edhe një herë, në PD duhen respektuar të gjithë deputetët, të gjithë demokratët. Duheshin marrë, duhen komunikuar. Kjo është gjë etike dhe demokracia brenda vetes përmban etik. Dhe kjo lufta banale brenda PD-s po ka arritur banalitetin e saj. Nuk duhet jetë. Në protestë duhet të jenë gjithë demokratët.